Do të kemë në një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente kolegun Roland Beshiraj për t'na dhënë më tepër detaje. Roland, unë të përshëndes nga studio ABC Live. Nëse mund t'na thuash për çfarë bëhet fjalë për këta persona të arrestuar dhe nëse janë autorë të dyshuar apo jo? Përshëndetje. Si fillim mund të themi se dy autorët e plagosjes Johan Muçollarit, Firdevs Berberi dhe Griselit Magjari, vazhdojnë të jenë arrati. Policia ka mundur që të arrestoj 5 persona të cilët akuzohen për përkraje të autorit pas krimit, si dhe për pengimin e së vërtetës. Dhe ata janë Fation Bono, Kristaq Kresto, Ekuran Gjona, Ledion Shkullaku, Rudi Shano, të tre nga qyteti, të pest janë nga qyteti Pogradecit. Si pas policis, arrestimi tyre është bërë përshkak se me njerë pas kryerës e veprës penale, të plagosjes e rendë të Johanit, këta autor kanë ndihmuar dy të dyshuarit e kësaj ngjarje për të larguar nga Pogradeci dhe për të shpëtuar kështu policisë. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale, policia ka sekuestruar dhe 3 mjete, një mjet tip Golf, një Benz Mercedes dhe një BMW X5. Mendohet pra se të 5 të arrestuarit kanë bërë përcjellje në formë stafete të dy të dyshuarve për plagosjen e Johan Muçollarit për të shpëtuar kështu ndjekjes policisë. Ndërkohë, ata janë marrë në pyetje, por ende nuk është treguar se kush vendodhja e dy të dyshuarve për këtë ngjarje. Dhe pikrisht për këtë, policia bën me dije se është rënduar pozita e të arrestuarve për pozita ligjore e të arrestuarve, ku përveç përkrajes autorve pas krimit të shtuar dhe akuza e pengimit të së vërtetës. Ndërkohë, gjithashtu bëhet me dije nga ana e policisë se gjatë 24 orëve të fundit janë ushtruar disa kontrole banesash, janë marrë në pyetje persona që kanë dijeni për ngjarjen, të afërm të nga rrethi familjar dhe shoqëror i dy dyshuarve. Ndërkohë që siç e përmendëm, dhe dije gjendja e të plagosurit vazhdon të jetë në Tiranë, ku u transportua nga qyteti Pogradecit. Urdo. Roland, të faleminderit për këto detaje dhe për këto raportim. Sigurisht, nëse ka zhvillime të tjera, do të rilidhemi sërish bashkë.